Përshëndetje sërish dhe uroj që të jeni mirë, mësimi i radhës. Temat e radhës janë hetojmë për shumëzimin dhe veti të shumëzimit dhe veti të shumëzimit të ushtrimet. Rezultatet e nxeni, pra ju do të jeni në gjendje të shkruani një shumësi prodhime mbledhor të barabartë, të formuloni dhe zbatoni veti të shumëzimit dhe të zgjidhni ushtrimet duke zbatuar veti të shumëzimit. Atëherë mësimin e kemi në faqet 126, 127 dhe 128. Në faqe 126, hetojmë për shumëzimin, këtu keni vetëm disa shembuj, në nëse si nga shokët tuaj kam përdorur shumëzimin, disa nga vetit e shumëzimin, kam përdorur vetin e ndërrimit, vetin e shëqërimit, vetin e ndarjes, atëherë, kujdes, në vetit e shumëzimit, ju mund të përdorni ato që ju duke njuve më të përshtatshme, por kemi thënë që është më mirë për ju që të punonim me shumëzimin në shtyllë, si dhe qovë dhe nëse punoni me vetit të tjera cilat ju keni më kollaj, atëherë nuk ka asë një problem. Kalojmë pak tek faqa 127 që thot vetit të shumëzimit. Po të shikoni me kujdes tabelën, kemi disa nga vetit dhe shembuj. Çdo numër i shumëzuar me 0 jep 0, pra vetit e shumëzimit me 0. Çdo numër i shumëzuar me 1 jep veten, që kemi thënë elementi numri 1 është element asnjëanës në më falni shumëzim dhe pjesëtim, ndërsa në mbledhje dhe në zbritje kemi thënë që elementi asnjëanës është 0. Ja, shembull 22 herë 1 22, 12345 herë 1 12325, 0.5 herë 1 0.5 e më radh. Po ndërrojmë vendet e faktorëve, rezultati mbetet i njëjtë. Është ajo që kemi thënë vetia e ndërrimit. Pra, shumëzimi e gëzon vetin e ndërrimit dhe quhet veprim algebrik i brendshëm. Kujdes mos e ngatroni me pjesëtimin. Pjesëtimi nuk e gëzon vetin e ndërrimit. Po të rigrupojmë faktorët, rezultati nuk ndryshon. 7 shumëzim për 4 shumëzim për 25 është njësoj si të themi 7 shumëzim për 100, sepse 4 herë 25 bën 100. Dhe kemi më kollaj për ta gjetur vlerën. Mund të zbërthejmë gjithashtu njërin prej faktorëve në prodhim faktorësh në mënyrë të përshtatshme me qëllim që të na lehtë të soi kryerjen e veprimeve. Ideja është e faktorizimi, zbërthimi dhe faktorizimi. 12 herë 250 kemi ndarë 12 me 3 shumëzim për 4 herë 250 dhe themi 3 shumëzim 4 herë 250 bën 1000 dhe 3 herë 1000 bën 3000. Atëherë, ushtrimi 1 thot vizatoni boshtin numerik dhe tregoni që. Nuk është nevoja ta vizatoni boshtin numerik sepse 4 shumëzim për 1 kemi direkt nga vetia e parë. Jep 4, 3 shumëzim për 2 është e barabartë me 2 shumëzim për 3 nga vetia e ndërrimit. Dhe 2 shumëzim për 2 shumëzim për 3, 4 shumëzim për 3, rigrupimi, sepse 2 herë 2, 4 herë 3, 12, është e njëjta gjë. Atëherë, ushtrimi 2 thot, tregoni vërtetësinë e pohimeve të më poshtme, shpjegoni. Atëherë, a janë apo nuk janë të vërteta? 324 shumëzim për 9, barazë me 9 shumëzim për 324, pra kemi ndryuar vendet, po, është e vërtet. 987 shumëzim për 0, 0, po, shumëzimi me 0. 400 herë 0.25, atëherë, 0.25 i shumëzon 200 herë 2 është 400, po në rregull kemi zbatuar tek ushtrimi 2 kemi zbatuar të gjitha vetit që kemi tek tabela më sipër. 12 herë 4 herë 2, këtu kemi grupuar 4 me 2-shin, 12 është e njëjta gjë. 12 herë 4 herë 2, 12, kujdes që shumëzon 6, po 4 shumëzim për 2 nuk bëjnë 6, bëjnë 8. Pra barazimi është i gabuar. 346 herë 1 nuk bëjnë 1, bëjnë 346. Vazhdojmë, 8 që shumëzon 0.5, 0.5 që shumëzon 8, vetë ndërrimit, po, saktë, 25 shumëzim për 90, 5 herë 9, 25 herë 90, po, në regu, 10 herë 10, herë 5, 10 që shumëzon, kujdes, 10 plus 5, bëjnë 15, ndërsa këtu bëjnë 50, jo, duhet ishte shumëzim, 10 shumëzim 3, shumëzim për 25, 25 shumëzim për 10, shumëzim për 3, po, vetëm kanë ruar vendet. Ushtrimi 3. A ka të njëjtat veti edhe pjesëtimi i dy numrave? Minimumi, thamë që vetin e ndërrimit nuk e gëzon, nuk është veprim algebrik i brendshëm, pra jo, gjitha vetit i ka të njëjta. Ndërtoni një tabel, thot, me vetit të pjesëtimit dhe sill një shembuj, unë kam punuar një tabel. Atëherë, çdo numër i pjesëtuar me 0, kujdes, nuk ka kuptim, do themi. Sepse kemi thënë thyesa ndahet në aq pjesë të barabarta sa tregon emëruesi dhe marrim aq pjesë të barabarta sa tregon numëruesi. Por unë këtu nuk mund ta ndaj në 0 pjesë të barabarta, domethënë nuk kam asgjë. Nëse nuk kam asgjë, si mund të marr 3 pjesë, si mund të marr 4 pjesë? Kujdes. Tani për tani, deri në klasë të 9, do themi që pjesëtimi i numrit, i çfarë lloj numri me 0 nuk ka kuptim. Kur të shkoni në shkollë të mesme në gjimnaz, do thoni që ka kuptim. Do ta mësoni atëherë.
Vazhdojmë, çdo numër i pjestuar me 1 jep veten 3 pjestim për 1, 3 minus 2 pjestim për 1 minus 2 e më radh. Pjestimi i shumës a plus b pjestim për c është barabart në a pjestim për c plus b pjestim për c. Ja shembulli, 8 plus 4 pjestim për 2 është një sosi të themi 8 pjestim për 2 plus 4 pjestim për 2, edhe vërtet 8 pjestim për 2 bëjnë 4 plus 4 pjestim për 2 bëjnë 2, 4 plus 2, 6. Dhe pjestimi i ndryshesës është e njëjta gjë, a minus b pjestim për c është barabart me a pjestim për c minus b pjestim për c. Ja rasti 24 minus 8 pjestim për 4 është barabart me 24 pjestim për 4 minus 8 pjestim për 4, kam bërë mënyrën e parë këtu, 24 minus 8 bën 16, pjestim për 4 bën 4, mënyra e dytë, 24 pjestim për 4 bën 6, minus 8 pjestim për 4 bën 2, dhe 6 minus 2 bën 4. Pra e kemi të vërtetuar.